Lideri i opozitës Lulzim Basha ka akuzuar qeverin për varfërinë në të cilën e ka zhytur vendin. Kreu i demokratëve ishte në qytetin e Durrësit, u takua me banorët e lagjes nr. 9. Shkaku i të keqes, shkaku i varfërisë tuaj, që është pabesia dhe poshtrimi me premtimet e pambajturat 23 qeshorit, që janë taksat e larta, çmimet e larta, diskriminimi, mos zbatimi ligjit njësoj për gjithë ju, që është papunësia e ngritur në themel të një regjimi që pasi ju merë bukën e gojës, do në t'ju blejt digitetin me thesin me miel, do t'i japim fund me votën tonë të djathë të kmajt të gjithë bashkuar. Gjatë kësaj vizite në qytetin bregdetar, Basha është ndalur dhe tek incidenti i djeshëm ku simpatizant të dy forcave politike u konfrontuan me njëri tjetrin. Për krye demokratin përgjithsi, kryesor për atë që ndodhi është kryetari aktuali i bashkisë Valgjush Dako. Në vend që të përballet me qytetarët, në vend që t'jap llogari para qytetarëve, çfarë bën? Sulmon fushatën e Partisë Demokratike. I dëshpëruar është Edi Rama, i dëshpëruar është Ilir Meta, i dëshpëruar edhe i krusur është Gjushi, që mendon se e ka marrë me tapi Durrësin, por që e din se ditët dhe orët në krye të abuzimit dhe pushtetin i ka të numruara edhe 51 ditë Gjushi dhe do të qojë në shtëpi Durrësakët. Duke i dhënë mbështetjen maksimale Grida Dumës, kandidatës së koalicionit të djathtë për bashkinë, Basha deklaroi se ndryshimi do të nisë nga Durrësi dhe do të shtrihet në mbar vendin.